Hej, miqtë mi, mirë mbrëma, ju përshëndes të gjithëve këtu nga qyteti I Durrësit. Tani sezoni turistik ka përfunduar dhe tashmë pothuajse qyteti është thyer normalitetit. Por jo gjithçka është realisht kështu siç thash, sepse shoh që këtu në Durrës ka shumë lëvizje. Ka njerëz që shëtisin shumë, të paktën këtu në shëndetëtorën Taulantia, këtu tek Volga ku jam aktualisht, por edhe gjatë pasditës sot ne kam vënë re që rrugët e qytetit janë shumë të ngarkuara, shumë me intensitet mjetesh. Çka doja t'ju përcjellë këtë video që të shohim bashkë se si është Durrësi tani që jemi në fund të sezonit turistik ose pothuajse ai ka përfunduar. Por siç e kemi thënë edhe herë tjera, Durrësi pothuajse ka turizëm në të gjitha në të 4 stinët e vitit dhe në të gjithë periudhën e vitit. Gjithsesi, këto pamje do të jenë ato që do të shfaqen në kohë reale se si duket ky qytet sonte. Shohim pamjet dhe I komentojmë bashkë në kohë reale nëpërmjet kësaj videoje. Ja ku jemi tani tek shëndetëtoria Taulantia, këtu tek Volga dhe do të shëtisim bashkë sonte ku do të shohim Durrësin. Më është dashur të pres disa minuta dhe të rrotullohem disa herë për të gjetur vend parkimi te ky parking I vogël që duket diku atje tej. Madje ishin vendosur edhe ato traret e pagesës, por ende nuk ishte filluar pagesa për parkimin e mjeteve këtu. Shpresoj që të ketë një parkim më të madh, siç është ai afër stacionit trenit, sepse realisht këtu në Durrës është shumë stres për të gjetur një vend parkimi. Erdha në parkim dhe më është dashur rreth 20 apo 30 minuta që të prisja që të liroj një vend sepse është shumë I kufizuar ai parkim aty. Është shumë I vogël, nuk e di se sa mund të jetë numri I mjeteve që janë për parkim aty, por mendoj se është rreth 100 ose maksimumi mund të jetë 150, por nuk e besoj, jo, rreth 100 mjete mund të parkojnë aty, jo më tepër. Kështu që duhen parkim më të mëdha në mënyrë që njerëzit të vinë dhe të shëtisin në qytet, të eksplorojnë qytetin, por të mos kenë atë stresin e mënyrës së parkimit dhe të parkojnë lehtë dhe të sigurt. Këtu në Durrës, e kemi thënë edhe në shumë video të tjera, gjithashtu edhe në Vlorë është një maks, është një stres më shumë që të vish dhe të kalosh minuta relaksuese, sepse është pjesa e parkimit. Shikoni se sa reflekton drita e bicikletës time, sepse është mungesa e ndriçimit të ambientit, por pak më tutje shohim që ndriçimi është pak më I mirë. Shpresoj që të kem suportin tuaj dhe të suportoni videot që ne bëjmë këtu në YouTube. Do të thoni ju si mund të suportojmë. Ju mund të suportoni shumë lehtë duke klikuar botonin like nëse I pëlqeni këto video, ose nëse nuk keni bërë subscribe, të bëni subscribe këtu në kanal dhe kjo pak a shumë është një mënyrë suporti. Më pas keni edhe komentet që normalisht janë të mirë pritura këtu dhe janë favorizuese për ne, sepse arrim të kuptojmë me anë këtyre komenteve se çfarë ndjekësit duan dhe se si ne të reflektojmë për videot e ardhshme. Kështu që ju mirëpres. Jemi këtu tek Volga dhe siç edhe po shihni vetë, është një atmosferë që më pëlqen shumë. Erdha herët, sepse doja të bëj disa pamje pa u errësuar mirë, por ishte shumë problem për të gjetur parkime. Mu desh të kontrolloja një herë në brendësi të qytetit, më pas sepse doja ta nisja aty videon dhe të vija këtu, pastaj tek Volga, por ishte pamundur. Më pas bëra të gjithë rrugën nga Volga me mjet normalisht deri tek afër Corrilave
por edhe për gjatë kësaj rrugë nuk gjeta dot parkim. Dhe më pas erdha këtu tek ky parkingu ku kam ndaluar tani dhe kam parkuar automjetin. Me duket Durrësi fiks si ajo video që kam bërë në fillim të sezonit turistik. Është pak a shumë ajo lloj atmosfere. Çfarë mendoni ju për pamjet? Mund të më thoni se ku i kaluat pushimet, se si ishte ky sezon turistik për ju, nëse ju pëlqeu aty ku ishit këtë vit, apo i bët pushimet jashtë Shqipërisë. Këto pra janë disa nga pyetjet që shpresoj që ndjekësit të na përgjigjen këtu tek sektori i komenteve. Është diçka e mirë kur kemi shumë mendime ose opinione. Ta eksplorojmë të tërë këtë shtetore deri tek Sfinksi dhe më pas do të shkojmë në qendër të qytetit. Ndërsa pjesën e plazhit ju kemi shfaqur disa herë këtë vit përgjatë periudhat e verës. Por edhe aty jam kurioz se çfarë pamjesh ka. Më pëlqen edhe kjo lloj atmosfere kur shoh që fëmijët argëtohen këtu tek këto fushat e mini futbollit ose të basketbollit. Është gjë e mirë sa më shumë ketë fusha të tilla argëtuese ku fëmijët mos qëndrojnë nëpër telefona, por të vinë dhe të argëtohen apo të kalojnë minuta relaksi këtu tek këto kënde sportive. Është shumë bukur. Mirë, pra atëherë jemi këtu në Durrës dhe po ju përcjellim këtë video tani që jemi në këtë periudhë në mes shtatorit. Me të vërtetë isha kurioz edhe vetë, duke qenë se kam që në fillim të sezonit që ju kam shaqur një video këtu nga Durrësi dhe nuk kisha ardhur herë tjera, sepse kam qenë angazhuar me punët e tjera, por tani gjeta një hapësirë kohe dhe arrita dhe po ju shfaq këtë video këtu nga Durrësi. Isha shumë kurioz, siç thash, se çfarë atmosfere paraqet Durrësi tani në këtë periudhë. I shohim dhe këto baret apo kafenet këtu afër qytetorës që ka shumë njerëz që qëndrojnë dhe kalojnë minuta relaksi në këto temperatura kaq favorshme për periudhën që jemi. Besoj se dal nga dalë, temperatura do të vinë dhe do të freskohen, kështu që duhet shfrytzuar maksimalisht tani këto momente, këto ditë. Shkojmë drejt Sfinksit. Tek një poll të publikuar pak kohë më parë, jo kam bërë një pyetje ku pyesja se si i preferoni videot të komentuara, i preferoni me koment, i preferoni me muzikë relaksuese, i preferoni me zhurmat origjinale të ambientit. Kështu që jam kurioz nëse më përgjigjeni këtu tek komentet se si i preferoni videot dhe çfarë stili videosh preferoni që të shfaqim
në vazhdimsi, nëse i preferoni ato të komentuara, siç po bëj tani, apo i preferoni thjesht me zhurmat origjinale të ambientit dhe me zhurma e qytetit. Si mendoni, si preferoni videot në vazhdimsi? Apo dëshironi thjesht një muzikë relaksuese në sfond dhe zhurmat e ambientit? Pra, i preferoni më shumë me koment apo pa koment? Shpresoj që të marrë përgjigje për ata persona që janë ndjekës të rregullt të kanalit dhe na përgjigjen këtu se si i preferojnë videot në vazhdimsi. Ka shumë lëvizje, realisht nuk e prisja që të kishte këtë lloj intensiteti Durrësi. Por si thash, ndikojnë shumë edhe temperaturat e favorshme që janë temperatura shumë të mira për të dalë dhe për të shëtitur. Këtë gjë e vura re që tek pjesa e parkimit, ku nuk po gjeja vend për parkim. Shkojmë drejt Sfinksit. Kjo është një nga zonat më të ngjeshura ose më intensive këtu në Durrës. Është kjo pjesa ku e shohim Durrësin ose pjesën e Bregdetit. Nga kjo ul. Dhe realisht gjithmonë kur vi këtu e shoh të zonë, të pjesë të Durrësit, e shoh plot me njerëz dhe e njëjta gjë ndodh edhe me kafenet, baret apo restorantet që janë këtu afër. Tani vazhdojmë drejt Sfinksit dhe shohim se si duket Sfinksi. Mirë do të ishte që të ishim në pjesën e perëndimit të diellit, por siç e thash, këtu në Durrës është shumë problem për parkimin. Herë tjetër do ta programoj kohën dhe do të vi një orë ose pak më shumë përpara që të vi dhe të gjej parkim, sepse është tmerrsisht e vështirë dhe duhet shumë minuta që të vërdallisesh, të vish vërdall, të kërkosh apo të gërmosh për të gjetur një vend të parkimi. Gjithsesi, ja ku jemi dhe po ju shfaqim këtë video këtu nga Durrësi, ku e shohim qytetin me atmosferë shumë të bukur, pavarësisht se jemi në përfundim të sezonit turistik. Por temperaturat kanë qenë shumë të nxehta këto ditë. Madje ditën e sotme ka qenë temperatura shumë e lartë. Kjo pjesë e shëndetores është në rekonstruksion, në krahun e majt. Është një pjesë që besoj se do të shërbejë për mirë qytetit, sepse do të zgjerohet. Nuk di se sa mundet kamerat që ta fokusoj, por do të vi dhe do të zgjerohet dhe do të shërbejë në mirë publikut. Një projekt që të paktën tek pjesa e banerave, tek pjesa e figurave që shohim tek stendat, është një projekt shumë i bukur, por të shohim kur të përfundoj. Gjithsesi, ne do t'i shfaqim videot në vazhdimsi dhe do ta shohim se çfarë do të ndodhë. Ne shkojmë drejt Sfinksit, ku pak a shumë është një shëndetore kjo, që
që është shumë e frekuentuar nga njerëzit, nga Sfinksi, tek Volga, me pas tek sheshi Liria në qendër të qytetit. Pra pak a shumë është një trajektore e tillë që e kam vënë re, që frekuentohet shumë kjo lloj trajektore që sapo përmenda. Përdoret shumë për foto tek pjesa e perëndimit të diellit. Sfinksi është një nga zonat më të frekuentuar për punë fotografie. Hello. Edhe baret apo për restorantet që i shohim nuk kanë atë fluksin që kemi vënë re gjatë viteve që kemi shfaqur kur ishim në kulmin e sezonit turistik. Nuk besoj se të gjitha njerëz janë dursake, janë vizitorë me shumë të shqiptarë, por edhe të huaj që vinë dhe preferojnë të kalojnë ditë relaksuese edhe tani në këtë periudhë. Durrësi frekuentohet në 4 stinet e vitit, kështu që është një qytet. Nuk po them që në periudhat vjesht dimër e ka këtë fluks, por kam vënë re edhe në vitet e kaluara që ka lëvizje ose ka njerëz që vinë dhe e frekuentojnë qytetin edhe në periudhat që nuk janë kulmi i sezonit turistik, siç mund të jetë pranvera apo vera. Kjo është edhe zona e Sfinksit, ku kemi arritur tani. Mund të ketë pak vibrim pjesa e videos sepse është kaldrëm. Megjithse shëndetoret zgjerohen, shoh që pallatet po vinë dhe i afrohen sa më shumë detit, sidomos këtu në Durrës. Shoh shumë ndërtesa të reja që janë bërë së fundmi, që po vinë dhe po i afrohen të mërësisht pjesës së shëndetores ose detit. Pavarësisht se në media flitet për mos lejimin me distanca të caktuara, me sy të lirë shoh që ka pallate të reja që janë jo më shumë se 10 metra nga deti. Janë në ndërtim tani, jo të përfunduara. Ja ku duket edhe Sfinksi, një nga vendet më të fotografuara këtu në Durrës. E kam të vështirë që të shkoj lart, mirë do të ishte që të ngjisja sipër, por duke qenë se do të vazhdoj drejt qytetit, pra do të shohim edhe pjesën qendrore të qytetit. Nuk po humb shumë kohë, por po drejtohem atje. Që thash, kjo është një zonë në punime. Pra do të zgjerohet kjo pjesë e shëndetores. Do të zgjerohet në një trajektore, besoj se tek kjo pjesa këtu. Sepse këtu ka qenë ekzistuese, kanë qenë ata dërrasat, nëse e mbani mend ajo pjesa me
derrasat të kalbura që ishin aty, por fatmirësisht u hoqën qafe dhe tani do të bëhet një projekt i ri. Do t'ju jepja sa më shumë pamje të mundshme, sepse ky është edhe momenti më i bukur i mbrëmjes. Mirë do t'ishte të ishim pak më herët, sepse është ajo pjesa e perëndimit të diellit. Por edhe tani nuk jemi keq. Edhe tani është bukur. Është një pjesë kjo që besoj ka distancën rreth 2 kilometra. Çfarë mendoni për pamjet që po shihni këtu nga Durrësi? Kur keni qenë herën e fundit këtu në Durrës dhe nëse ju duket në bukur apo njësoj. Do duhet të vazhdojmë në këmbë, sepse kjo pjesë këtu është shumë e ngushtë e shëndetores. Është shumë e ngushtë për faktorët që ju sqarova pak sekonda më parë. Nuk do t'ishte keq nëse do t'ishte më e gjerë shëndetoria, siç është në Vlorë. Për shembull të kishte distancën ose të kishte hapësirën që ka pjesa këtu tek shëndetoria Taulandia. Pra kjo pjesë këtu të ishte me gjerësinë e shëndetores Taulandia. Me gjerësinë e kësaj shëndetore ku po futemi tani. Pra e tërë ajo pjesë që kaluam tani të kishte gjerësinë e kësaj. E kësaj ku po ecim tani. Kjo do t'ishte diçka shumë e mirë. Do t'i shërbente qytetarëve, do t'i shërbente komunitetit, do t'i shërbente vizitorëve dhe normalisht edhe qyteti do të dukej shumë e bukur se pjesët e ngushta që shohim her pas here përgjatë shëndetores. Kjo do t'ishte gjerësia. Do duhej të ishte. Vazhdojmë drejt qendrës së qytetit. I hedhemi një sy edhe zonës qendrore të qytetit, sepse të paktën për këtë pjesë të Durrësit realisht unë ngela i surprizuar sepse nuk e prisje që të kishte kaq shumë njerëz. Pamjet më duken realisht, të flasim të drejtën, më duken njësoj sigur ishim në mes të sezonit turistik. Prandaj them që duhet investuar sa më shumë në turizëm në Shqipëri, duhet investuar në shëndetore, në rrugë, në parkingje, duhet investuar edhe në fasadat e pallateve, mos të duken ato pallatet e Enverit sigur ka ra bomba, por kemi një pamje të qytetit dinjitoze për një qytet evropian. Për shembull, unë personalisht kam përshtypjen që disa prej qyteteve tona kanë pamje më shumë se evropiane, por janë këto gjërat e vogla, pra që thash, siç ishte pjesa e parkimit, ore bëjeni parkimin me pagesë, dakord, por unë që vi si vizitor, kur nuk gjej asnjë moment parkim, ç'më duhet pastaj një qytet që ta vizitoj kur vuaj për pjesën e parkimit. Kështu që shpresoj edhe ai parking që
ku kam lënë mjetin tani, mos bëhet pallat një ditë. Sepse këtu në Durrës shoh që çdo muaj shoh një pallat të ri. Edhe ku e shoh? E shoh afër shëndetores. Ky është problemi. Që e shoh afër shëndetores. Stajlacionet janë shumë gjë e mirë për një qytet turistik, siç është edhe Durrësi. Me çfarë po bën xhiro? Me bicikletë. Kam përshtypjen që qytetarët të Durrës do të ngushtohen shumë. Këtu do të jemi dhe do t'i shohim pamjet. Videot e vjetra i keni këtu në kanal edhe mund t'i shihni në vazhdimsi, për shembull tek playlista e qytetit Durrësit, thjesht mund të futeni aty dhe gjeni video të para 2-3 viteve, 5 viteve këtu nga Durrësi dhe e shikoni vetë se sa i gjerë ka qenë shëndetore ose sa i bukur apo i shpif ka qenë qyteti. Qyteti po bëhet më i bukur për të qenë realist, por problemi është, siç e thash, të mos ngushtohen qytetarët. Vetëm kjo është diçka që shpresoj që të mos ndodh. Tani shkojmë dhe shohim qendrën e qytetit, por dal nga dal sepse dua që duke ecur bashkë të bisedojmë, të bashkëbisedojmë edhe për gjërat pozitive apo negative që shohim tek Durrësi në këtë rast. Shumë trafik kjo pjesë e Volgës. Për shembull një gjë që më bie në sy tani janë këto, e mbani mend këto muret që ishin bërë se u kishte ra bomba këtu te kjo ndërtesa tek Volga, të paktën këto mure janë mbyllur, këto gropat aty dhe i është vendosur një bojë provizore. Kjo është diçka e mirë. Sepse aty dukej sikur ishte bërë bastisje apo dukej sikur ishte ra bomba. A i mbani mend këto muret këtu? Ishin këto gropat e hapura dhe qëndronin njerëz ku konsumonin lëndë narkotike apo edhe shiringa kam parë aty. Të paktën që kanë mbyllur dhe duken pak më ndryshe. Megjithëse kjo ndërtesë është një ndërtesë që identifikon një pjesë të historisë së qytetit, është një ndërtesë shumë e bukur. Do t'ja shfaq pamjen sapo të kaloj në anën tjetër të rrugës, sepse tani këtu është pak vështirë. Do të thënë se po kaloj këtë pjesë që është e ngushtë e rrugës dhe më duhet të nxitoj pak. Po flisja pikërisht për këtë ndërtesë këtu. E shikoni këtë ndërtesë tek Volga. Siç thash, janë mbyllur këto gropat që ishin i vinire, pra ishin të hapura. Dhe tani duket pak më ndryshe, por kjo ndërtesë që identifikon historinë e qytetit ose një pjesë të arkitekturës së qytetit, nuk do duhet të qëndrojë akoma kështu. Do të ketë një zgjidhje kjo gjë. Me sa di unë, kjo është një ndërtesë që është në çështje gjyqësore dhe mbase do të zgjas, por shpresoj që të zgjidhet një ditë. Heroi i popullit
pasi këndi që po shfaq tani nuk është se duket shumë, por me sa shoh që ka rregulluar, që ka bërë më mirë kjo pjesë. Është bërë dhe filmi shqiptar madje që flitet një pjesë të filmit me Mujo Çinakun. Dhe në pjesën ballore shohim torrën dhe kullën veneciane. Ndërsa pak më tutje është edhe objekti më i përfolur i qytetit, për mirë apo për keq, është Veliera. Kjo është Veliera. Veliera që për shumë njerëz është një nga ndërtesat që nuk do duhet të ishte bërë këtu në Durrës, të paktën në vendin ku është bërë, sepse ka prishur një pjesë të historisë së qytetit, një pjesë të mirë të arkeologjisë. Por kështu e shohim të pjesë të qytetit ku është ngulur edhe Veliera. Më thoni çfarë mendoni për pamjet që po shihni këtu nga Durrësi. Ju mi pres tek komentet. Do t'i analizoj të gjitha komentet që ju do të bëni këtu përgjatë kësaj videoje. Thjesht doja t'ju jepi edhe një pamje të një nga objekteve më të bukura që ka qyteti i Durrësit, siç është kulla veneciane ose torra. Kështu njihet. Vazhdimësia e saj është pak më tutje, nëse e shihni aty. Pra është vazhdimësia e murit të Kalas, që shkon pastaj deri në pjesë të qytetit dhe lidhet, nëse keni parasysh ku është edhe xhamia, aty pastaj lidhet edhe me qendrën e qytetit. Ka qenë një mburojë e fortë kjo për sulmet që priteshin, ndaj ka qenë një fortesë shumë e bukur, por erozioni ka bërë të vetën dhe realisht e shoh shumë të dëmtuar të pjesë të historisë së qytetit. Kjo është edhe Veliera, e shumë përfolur. Çfarë mendoni për Velierën? Është diçka e bukur, është diçka interesante, është diçka që e ka dëmtuar qytetin, e ka dëmtuar historinë e qytetit. Kush është mendimi apo përshtypja juaj për Velierën? Ju më pres më thoni këtu tek komentet. Si që thash, pak më tutje do të analizoj çdo gjë për mendimet tuaja që keni thënë. Madje pak më tutje do të takohem edhe me një kolegun tim, ku do t'i bashkëbisedojmë bashkë edhe pamjet. Dhe kjo është një pjesë shumë e bukur e qytetit, e cila të dërgon fiks tek sheshi Liria. Në periudhën e verës, kjo bllokohet dhe i lihet aksesi vetëm qytetarëve. Shfaqim këto pamje direkt këtu nga Durrësi i bukur, qyteti turistik i Shqipërisë, që këtë vit kam përshtypjen ka qenë në majat e vitit turistik në raport me qytetet e tjera shqiptare. Nuk e di se si mund ta bëj atë kufizimin apo ndarjen nga suksesi i turizmit me Vlorën apo Sarandën, por kam përshtypjen që Durrësi këtë vit ka qenë shumë intensiv dhe ka patur më shumë suksese.
Dhe kjo do thoni ju përse. Për mendimin tim, e para njëherë është një qytet që është shumë afër kryeqytetit. Pastaj e dyta është pjesa e çmimeve që mendoj se këtu në Durrës janë më të arsyeshme, si për hotelerin, si për ushqimin, por edhe për pjesën e parkimit. Tani unë nuk mund të shkoj në Ksamil dhe të paguaj 30 euro vetëm për parkimin. Pra, të shkoj në Ksamil dhe të paguaj më shumë se të kaloj një ditë plazhi në Durrës, ta paguaj parkim në Ksamil. Ndërkohë që vi këtu në Durrës dhe me ato 30 euro mund të heq çadrën, shezllonin dhe ndonjë pije. Kështu që kjo është një nga pikat e forta që këtë vit Durrësi ka patur shumë sukses. Megjithatë, ju mund të ma shkruani këtu në koment nëse qëndron kjo gjë apo është jo reale, por kam përshtypjen që është gjëja kryesore që ka favorizuar këtë vit turizmin këtu në qytetin e Durrësit. Nëse këtu në Durrës do të bëhen më shumë parkime, do të jetë më lehtë për gjetur parkim, me besoni do të jetë shumë sfidë për qytetet tjera që të arrijnë suksesin e Durrësit. Po flas gjithmonë këtu për pjesën e turizmit, jo për aktivitetet e tjera vjetore, po flas vetëm për turizmin. Nëse ndodh diçka e tillë, pra nëse Durrësi mendon për një projekt afatgjatë që të bëj parkime nëntokësore ose parkime në formën e pallatit, ku mjetët parkojnë sipër në kate të ndryshme të një ndërtese, siç është në vendet europiane, jam i bindur që Durrësi do të jetë on top në maj. Ju si mendoni? Ja ku erdhëm në qendër të qytetit, ky është sheshi Liria dhe në pjesën ballore shohim Bashkinë. Erdhëm pak vonë për të qenë realist, por gjithsesi mendoj se ju shfaqem një video interesante këtu nga qyteti i Durrësit. Tani njerëzit kthehen tek shtëpitë e tyre sepse shëtitja pothuajse përfundoi për ta, por një ditë tjetër mendoj që të vim pak më herët dhe të shohim pamje interesante nga Durrësi pak më herët në oraret e ditës dhe pasdites. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer kjo video. Mundohem t'ju pasqyrojmë një pjesë të qytetit siç është shëndetoria Taulandia, Volga, Sfinksi, deri këtu në qendër dhe tashmë mendoj që kemi ardhur drejt fundit të videos. Në vazhdim do të kemi video të tjera nga qytetet e tjera të Shqipërisë, duke qenë se temperaturat po vinë dhe po bëhen më të freskëta, do të kemi më shumë kohë dhe do të kemi më shumë mundësi për të realizuar video interesante dhe të bukura.
Në verë kjo rrugë të bllokohet, ku i lihet aksesi vetëm njerëzve, qytetarëve. Ndërsa që prej datës 1 shtator është e hapur dhe për automjetet dhe jo vetëm për qytetarët. Tani jemi tek Veliera. Këtu shohim edhe kullën veneciane ose torën. Këtu do të bëhet një parking me pagesë, por deri tani është I hapur. Ky është vetë parkingu këtu tek Volga. Mirë miqtë e mi, erdhëm në fund të videos, kështu që tani do të duhet ju përshëndes dhe ju them nëse ende nuk jeni ndjekës të kanalit, ta ndiqni këtë kanal duke klikuar në butonin subscribe. Nga Durrësi, natën e mirë dhe kalofshi bukur.